Albiona Agolli. Shëndetje. Albiona, mirë më ngjesë, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, faleminderit që më ftuat. Tani, unë ta thash edhe po flisim edhe pak më përpara që do të bombardojmë me pyetje sepse është një sport edhe art, të cilin e kam patur edhe unë shumë qef. Ti më thej që mund të merrem sërish edhe pse ka kaluar mosha pak, po faleminderit. Faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit ju. Tani, ti merresh me një sport të cilin do ta shqiptosh ti, se unë ndoshta e shqiptoj keq. Jiu-jitsu braziliane. Jiu-jitsu braziliane, po. Okay. Për të gjithë ata që nuk e din, çfarë është ky sport, ky art marcial? Ta quajmë sport apo art marcial së pari? Do ngaboj nëse them sport? Jo, çdo art marcial përfshin edhe pjesën sportive. Pra ne jo vetëm që mësojmë të vetë mbrohemi, por edhe e përdorim edhe si sport për të marrë pjesë nëpër kompeticione, të cilat janë bar botërore, pra në gjithë botën. Gjithashtu ka plot teknika për vetë mbrojtje në rrugë, sidomos për femrat, është shumë efikas si sport. Po, të më thënë, sport, art marcial, sa vite ka që ti e nje, ose sa vite ka që është në Shqipëri, nëse mund na e thuash? Po, ne këtë vit, do me thonë, 2021 ishin festuam 10 vjetorin e palestrës, pra është të pak të në Shqipëri është sport i ri, por edhe në botë është sport i ri, sepse ka nisur në fillim të viteve 1900, me origin nga jiu-jitsu japoneze, që është sport, art marcial, të themi më mirë, akoma më i vjetër. Jiu-jitsu braziliane përfshin vetëm pjesën e kapjeve, të imobilizimit, të kontrolit, të kundështarit ose të agresorit, varet ku jenë, që fëse në kompeticion apo në vend brojtje, dhe përfshin edhe mbytje, edhe thirrje gjymtyrësh në që fëse qona që larë. Kej që ka e rëndë. Në palestër është gjithë shka e kontroluar, edhe ne bjem dhe akord që përmes një loj sinjali të ndalojmë në që fëse shoku jonë ka dhimbje. Se shkon deri në akt fatal, po thënë. Jo. Quhet sparring, është si tip ndeshje, po e kontrolluar. Dhe ti e performon një lloj teknike, sidomos të kapjeve apo të mbytjeve, me shumë kujdes, dhe në momentin që shoku e sheh që nuk ka mundësi të dalë, apo të shpëtoj një teknik, atëre dorëzohet edhe ndeshja quhet e fituar, do me thëmë. Okay. Braziliane quhet se nga që jemi mësuar që artet marciale i lidhim me Azin, edhe të më thëmë art marcial japonez, themi ne. Kështë... Pra ndaj thashe, ka originën nga jiu-jitsu japoneze, që përfshin edhe pjesën e goditjeve, edhe luftën me armë, por që është zhvilluar në Brazil, si mënyrë nga dikush, nga një familje, familja Gracie, të cilët ishin me shtatë të vogël, kishin nevoj për vetë mbrojtje, nuk kishin forcë fizike që të kundështonin dikë, edhe arritën të shpiknin apo të ndërtonin disa teknika që përdorin më shumë mëndjen apo pozicionin e kundështarit për të arritur në fitim, në kontrol, etjere. Pra, përdoret më pak forca dhe më shumë teknika. Dhe me thënë, pavarësisht se ne kur i përmendim artet marciale ose sportet, e lidhim me forcën fizike, dhe me thënë, këto janë lloj sportesh artesh, ti quaj, që duhet mendja, më e fort se trupi. Po, prandaj është dhe shumë e këshillueshme për femrat, sepse duke qenë se jemi pak më të dobta fizikisht, atëherë kemi mundësinë që të zhvillojmë teknikën, edhe përmes teknikës të arrim edhe të kontrollojmë një agresor apo dikën në palestër. Po mirë, jo nga origjina, po tani që perfeksionohen edhe në palestër, edhe kush janë më, po them më të mirat? Po, kush janë më të mirët vërtet, djemët apo vajzat në këtë sport, me qënë se e përmende që vajzat duhet të meren? Atere... Misur nga ta këtë shpëm përdori mendjet. Ajo varet në qëfë se ti arin të gjesh pikat e tua të forta, sepse është një sport që ti duhet të përshtatësh me karakteristikat e tua. Qëse je pak më fleksibël, do arish, do kërkosh ato teknika që kërkojnë më shumë fleksibilitet.
e kështu me radhë. Dhe në që se ti arin të gjesh pikat e tua të dobë, të forta, edhe të gjesh dhe teknikat që përshtaten me ty, atëre ti mund të kesh sukses. Pra, nuk ka rëndësin që se e femër apo mashkull, ka rëndësi se sa e vë në punë mendjen edhe sa arin të analizosh si sport më shumë. Ka shumë sfida mendore. Po, do me thënë, është, janë loj sportesh që të bënd të njohë shumë vetën. Se ti nëzirë pikat e dopta edhe pikat e forta tuat edhe mëson të sfidosh vetën edhe të tjere. Po, pikat e dopta ti mëson edhe të mbrohesh aty ku mëson që ke pikat dopta. Dhe kjo, pastaj ti mund të aplikosh edhe në jetën, jashtë sportit. Jashtë sport. Po, ku fillon të analizosh edhe pak vetën më shumë, falë sportit. Mund të amposhtim frikën me këto loj artesh, me këto loj sportesh? Se frika është një, jo frika ndaj të tjerëve, ndoshta edhe frika ndaj vetes tonë. Po, në është një armik shumë i fort. Po, do me thëmë, në këtë sport je gjithmoni detyruar të gjendesh në situata jo shumë komode, sepse është dikush pak më i fort, dikush që ka teknik më shumë se ty. Ti nuk ja një të aman teknikën. Po, po. Edhe gjendesh në situata ku kapesh, mbytesh, edhe aty kupton që je i dobët. Jo vetëm fizikisht, po edhe nuk të lejon egoja. Sepse fillon të mbytesh nga dikush më i vogël, apo sidomos për çunat, sepse unë jam e vogël vetë. Po kur vjen një çun më i vogël që mbyt një më muskuloz, apo më të madh, atëra aty hynë edhe mposhtja egos tënde. Edhe normalisht ku ndodhesh në situata që ti nuk di si të dalësh, mënyra e vetme është që ti të marrësh frymë, edhe të mposhtësh panikun, të mposhtësh frikën, edhe të kuptosh që nga kjo situatë ka një dalje. Dhe këtë mund të aplikosh dhe një jetë normalisht që kur diçka është e vështirë, duhet të ndalosh pak, po, të marrësh frymë. Po, sepse asgjë nuk është pa zgjidhje, do me thonë. Çdo problem ka një zgjidhje. Okej, duket sikur është se sport, art, është edhe një seancë psikologjike shumë e rëndësishme. Bëhet stil jetese. Tani të flasim për ty. Ti si e ke nisur? Hera e parë që ti e futur në palestër, hera e parë që ti e njohur me këtë sport, me këtë art, dhe pastaj këto vite që janë bërë disa vite të mira. Unë kam qenë 25 vjeç edhe po kërkoja një sport, sepse palestra është pak e mërzitshme, të them të drejtën. Edhe synimi që ka, duke sigur, okej. Edhe po kërkoja një sport, por vështirë të gjesh një sport për një person të moshës 25 vjeç, se fillojnë të gjithë që të vegjel. Dhe gjitha një, të palestra bëheshin kurse vetëmbrojtjeje. Kështu që fillova me vetëmbrojtjen dhe më thanë që kemi dhe gjujitsën braziliane që mund të bërë, sepse këtu ka të rritur në fakt. Aty mosha fillon të nga 15 vjeç deri në 60. Dhe me thanë, ti, ky është një sport që mund të praktikosh gjatë gjithë jetës tënde. Dhe kjo është e bukra sepse ti nuk pushon së mësuari, edhe ti e di që në qëse do investosh kohë, do të investosh gjatë gjithë jetës, sepse nuk baron kur së mësuari. Edhe i që aty fillova thash, nuk do heqë dorë. Edhe kam 8 vjetë që e vazhdoj, nuk më shmërzitur. Dhe është shumë bukur, dhe më thënë kur ti e njësë nga ditë shkaj që nuk e mendonë se do arrisht tjesh vetja jote, dhe do të gjesh vetën a ishmire, ti vërtet e ke gjetur vetën shumë mirë në këtë sport. Dhe më thënë, nga kjo, dhe i që ima të pjesën që ti nuk është e ke pasur pasion, se ti e ke njësur një mosh. Nuk e njëja fare si sport, të futa, dhe me thënë, më vonë kam filluar të lecoj, po në fillim isha shumë e hutuar, nuk me rja vërë që përndoste. Si është doja diçka që të mund t'i shkoja mbrapa, dhe gjojitsu braziliane ishte sporti për mua. Po, shqiptarët, në në nësi shëqëri, sa të lidhur jemi me këto artet marciale, me sportin në përgjithësi dhe me artet marciale në veçanti? Ti si e shek të pjesë? Jemi pak dobet, nga të sho jashtetit që fillojnë meren që të vegjel, po që ka dhe një tendencë që fëmijët të prindrit fillojnë, kërkojnë diçka më shumë, i qojnë në për
klasa arte marcialesh, ne te palestra jon kemi jiu-jitsu braziliane për fëmijë, ka fëmijë plot, por edhe karate, edhe judo janë në zhvillime sipër, domethënë. Mendoj se ka interes edhe do ketë në vazhdim. Duke qenë se të gjitha sportet edhe të gjitha artet marciale në përgjithësi kanë si thua një synim, edhe një qëllim, edhe një objektiv. Mendon se është në shoqërinë tonë arsyeja sepse shkojnë drejt një sporti ose arti të caktuar e shprishin pak atë rregullin kryesor që ka arti marcial, për shembull në veçanti. Nëse një prindë çon një fëmijë që për mendimin tim duhet ta çojë për ato arsye që the ti, për të njohur veten, për të qenë më i fortë mendërisht sesa fizikisht. Ndërkohë, unë mendoj që këtu te ne bëhet një e kundërt që të bëhet i fort, e që kur shkoj në shkollë të zihet me shokët. Atë varet nga instruktori gjithmonë. Nëse instruktori ka si qëllim disiplinën e fëmijës, edhe zhvillimin mendor të fëmijës më shumë se atë, normalisht që çdo sport, si edhe artet marciale, do të ndihmojnë të zhvillohesh edhe fizikisht. Kjo është e paevitueshme. Po që ka dhe instruktor që mund të shkojnë për tej asaj mentalitetit sportiv. Edhe po gjithmonë varet nga instruktori, domethënë nuk mund të jap tek ne, domethënë në rëndësi ka disiplina edhe zhvillimi edhe lojrat normalisht. Fëmia duhet të argëtohet gjatë stërvitjes. Jam e sigurt që ti ke parë dhe i nje, dhe shumicën prej instruktorëve edhe të arteve marciale, i nje. Ka, përveç se nuk po përmendim palestrën në cilën ti punon edhe stërvitesh, por a ka instruktor të mirëfill që ti thua që, shiko, çoje fëmijën në këtë, me këtë instruktor, sepse është vërtet i mirë fillt për këtë art marcial apo për këtë sport, si e shet ti në përgjithësi? Ka instruktor të mirë, sporte ka plot, judo, taekwondo, arte marciale, të themi, për fëmijët sidomos. Edhe ka dhe alternativa të mira, po që prindi duhet ta shohë edhe vetë, ta gjykojë edhe vetë. Sepse ndonjëherë instruktori ti jep më shumë atë pjesën e dhunës dhe jo më shumë atë pjesën e vetëmbrojtjes apo atë pjesën që ti duhet i shmangesh konfliktit. Pikërisht. Dhe vetëm në raste ekstreme të përdoresh ato që ke mësuar në... Po që gjëja e parë është shmangja e konfliktit. Kjo gjë mësohet. Që më pasi mësohet edhe në jetë, se konflikti në çdo lloj mënyre duhet shmangur, kur ne kemi mundësi që ta shmangim. Nëse tani po na ndjekin shumë vajza edhe po mendojnë që të fillojnë një sport, ndoshta në moshën kur e ke filluar ti, ndoshta goca të cilët nuk e mendojnë se puna ime dhe nuk e filluan kur, goca të cilët thonë, shiko do regjistrojmë në palestër, po tani po të dëgjojnë ty dhe thonë, okej, nuk po regjistrojmë në palestër, po shkoj te ky sport ose në një art marcial. Ti çfarë ju rekomandon ose çfarë ju thua që ato të motivohen për të shkuar te ky sport, te ky art? Atëherë, përveç gjithë avantazhet që ka si sport, që do t'jap jo vetëm një përgatitje fizike të mirë, po do të rriten dhe shtohen ato instiktet e vetëmbrojtjes, është edhe ambient interesant dhe jo i mërzitshëm si që mund t'jetë palestra. Gjithashtu do të ndihmoj edhe të regulosh pak të disiplinosh jetën jashtë, sepse duhet të regulosh ushqimin dhe vaktet në mënyrë që ti t'jesh në maksimumin tënë gjithë stërvitjes. Edhe kjo të ndihmon me gjumin, me ushqimin, do me thënë, jo vetëm forcohesh fizikisht, po edhe krijon një trup më të shëndetshëm. Kjo është sigurt. Është sport interesant, sepse të sfidon shumë mendërisht, pra ti fillon edhe zhvillon mendjen tënde, fillon kupton shumë gjëra mbi veten, edhe është si tip meditimi, meditim në lëvizje, po ta themi. Sepse, meditim në lëvizje. Haron edhe, është dhe një moment ku ti haron çdo gjë që ke jashtë, çdo problem që ke jashtë, vjen, futesh
i mërzitur, ndonjëherë vjen edhe me zorë në palestër, sepse nuk je në humor. Po kur futesh aty, fillon stërvitja, i haron të gjitha, edhe për një moment, pra të një ore gjysmë që bën stërvitje, nuk ka asgjë tjetër, edhe ti shijon momentin. Pra është tamam një formë meditimi, dhe kur del në fund, nga ngelur vetëm buzëqeshja, sepse i ke haruar të gjithë. Seancë antistresi e fuqishme. Po. Dhe ngocat që duan edhe të mbajnë trupin në formë, po edhe të kenë një seancë antistresi, duke që se jetojmë tani në një kohë ku stresi është me bollëk. Shtu që ne mund t'i përdorim këto sporte, apo të shohim aty. Tani, ajo që dua të di unë, është ajo... e shiritit Leila, cilin unë nuk e kuptoj, po që do ma shpjegosh ti. Po, jiu-jitsu është një sport që gjatë stërvitjes ti fillon promovohesh. Pra, nga ripi bardh, me riblu, me rip Leila, kaf, deri tek iziu. Jo se tek iziu mbaron. Që ngeja, që ma ofër të ziu. Por është një sport ndryshe nga të tjerat që do shumë kohë që të kalosh nga një brez tek tjetri. Pra në një mesatare që ta rrish të kripizi të duen 10 vjetë. Pasaj varet sa i dedikohesh, etjera. Dhe ka marrë ripin blu në 2015-ën, edhe pas shumë vitesh në 2021-ën mëra ripin Leila, por është... Ti e vajza e parë në Shqipëri që merë ripin Leila? Po, edhe blun, edhe Leila. A në shpresojmë që të shkojmë drejt ziut. Dhe me thonë... Nuk kam rrug tjetër, kam marrë atë rrug. Edhe është vërtet një arritje shumë e madhe për mua, sepse është një lloj dedikimi, nuk është diçka që e merë për sipër dhe e çon deri në fund dhe i dedikohesh 100%. Dhe Ripi Leila është një lloj arritje që ti ke arritur një niveli mbi mesatarën, të themi. Shumë më mbesatarën, se i shumë afer ripit të zi. Dhe tani po mendoj vetëm ripin e zi. Dhe me thonë, jetë Ripi Leila i kem suar teknikat, diti performosh, dhe nga Ripi Leila fillon të zjedhësh ato që ty të përshtatet më shumë, që ti perfekcionosh më shumë, edhe është pak si të perfekcionosh edhe jetën, dhe me thonë, fillon gjdo gjë me një tjetër kuptim. Për mua është shumë deri madhë, dhe me thonë. Jo, është vërtet e bukur. Jemi kurios se ne edhe përmendëm që ne nuk njohim shumë. Nuk i njohim shumë si sporte dhe janë vërtet shumë të bukura. Për deri sa na bëjnë televiz çdo pjesë e trupit tonë, duke përfshirë shumë fuqishëm mendjen, se është edhe më e rëndësishme janë fakt. Edhe është shumë bukur. Jam e sigur që tani ambicia jote do jetë për mirë. Do jetë shumë e fuqishme dhe që ti të perfekcionohesh dhe në fund të marrësh ripin e zi. A është si tu ashtë kjo pjesa diplomatike që nga anë e politikës që thonë që duhet të jesh gëxha në mosh, që të kesh mundësi të kandidosh për president, për shembull. Edhe kjo në sportet duhet të jesh edhe në mosh që të marrësh atë ripin e zi? Për ripin e zi nuk ka kriter, mjafton të jesh mbi 18 vjeç. Sepse rëndësi ka teknika, do me thonë nuk ka... Pasa janë ripat e tjerë, sepse pas ripit të zivin, ripi zi kuq, i bardi kuq, e i kuqi që është aji... Po ato janë me mosh, do me thonë duhet kesh bi 60 vjeç që praktikon. Ato janë më shumë si ripa figurativ, do me thonë, jo se... Varet nga teknika, po varet nga koha që ti ke dedikuar sportit. Profesorët e tu, ripat? Profesorët e mi për momentin janë kaf, edhe shumë afër të ziu, do me thëmë. Por problemi në Shqipëri është që është sport në zhvillime sipër. Në zhvillime sipër. Dhe nuk kemi shumë mbështetje nga të paktën nga palestrat jashtë Shqipërisë ku ka dhe ripa të zinjë. Gjithsesi, ne kemi mbështetje nga mjeshtri Luis Palhares, që është rip i kuq i zi, është tërvitur me familjen Gracie, që janë ata që e kanë zhvilluar sportin.
Kështu që kur kemi mundësi, ai vjen, promovon, shikon teknikat, por është larg, ai jeton në Amerikë, kështu që po shkëmbime eksperiencash me vende të ndryshme të botës, duke qenë se e përmende këtë që nuk kemi mundësi, duke qenë se jemi edhe pak vite që këto sporte dhe këto arte janë të zhvilluara, shpesoj mos jemi gabuar, po duke qenë nga biseda që po flasim pak vite, krahasuar ndoshta edhe me vende të tjera, bëni kështu shkëmbime eksperiencash? Po, ne udhëtojmë shpesh, sidomos për gara, kompeticione, dhe por ndodh edhe që të shkojmë thjesht për të bërë një stërvitje në palestra të tjera. Për shembull, më të afërtat janë në Maqedonia, edhe gjithashtu me Kosovën. Kosova momentalisht ka një shpërthim të madh palestrash jiu-jitsu braziliane dhe janë shumë shumë të apasionuar edhe bëjnë gjithmonë shkëmbime, ata vinë tek ne, ne shkojmë tek ata. Edhe është gjë shumë e bukur, na ka lidhur shumë me Kosovën kjo pjesë. E ka më të zhvilluar në Kosovë se këtu në përgjithësi për artet marciale, po the? Nuk për artet marciale, mund të them për judon që e ka shumë. Ato po mendoj. Po jiu-jitsu braziliane jo, jiu-jitsu braziliane mund të ketë shumë pak vite, 2-3 vjet ndoshta. Edhe ata mbështeten tek ne për të zhvilluar, sepse janë edhe kanë grada më të ulta se që kemi në të palestra jonë, që kemi më shumë vite. Është jiu-jitsu një sport që është në pjesë e lojrave olimpike? Jo, jo. Jo, nuk është. Po të mendoja në lojrat olimpike, tani. Jo, për momentin nuk kemi as federat, kështu që është sport që bëjnë me pasion, mësë shumë. Dhe gjëja që bëjmë me pasion janë shumë bukura. Bëhen më mirë, është e vërtetë. Ti përmende regjimin ushqimor, edhe ka një regjim të caktuar ushqimor, ky sport si çdo sport tjetër. Po. E ka shumë strikt? Jo, nuk ka regjim të caktuar, rëndësi ka që ti i provon vetë. Por e rëndësishme është që ta hash 3-4 orë para stërvitjes. Si në çdo lloj sporti nuk mund të vesh me barkun plot në stërvitjes, të pengon. Edhe në këtë mënyrë ti duhet të arrish të planifikosh vaktet në mënyrë që kur të shkosh në palestër, të kesh ngrën, të kesh energji të mjaftueshme, por edhe të mos jesh i mbi ngrën. Dhe kjo të ndihmon edhe të rregullosh vaktet. Edhe gjumi ka shumë rëndësi. Do flesh, do je i detyruar të flesh 7-8 orë që të kesh energji të mjaftueshme. Me energji. Po, që kur të vesh në stërvitje të mos jesh përgjumësh apo të mos jesh i lodhur. Madje kam idenë që është janë sporte që gjumin e kanë shumë të rëndësishëm, se nëse nuk kemi fjetur, ne e shohim edhe në punë që nëse nuk kemi fjetur mjaftueshëm, jemi të shpërqendruar. Prandaj, domethënë gjumi dhe ushqimi janë shumë të rëndësishme në jetën e çdo kujt. Dhe sporti të detyron që ti rregullosh në mënyrë që po që të perfeksionohesh. Të perfeksionosh dhe sportin, por ndërkohë ti edhe bëhesh më i shëndetshëm. Po të afërmit e tu të kërkojnë që si tu ashtë motivosh fëmijët e tyre ose të kërkojnë informacion për këto lloj sporti, si e kam pritur ata dhe faktin që je lidhur ti shumë me këto lloj sporti, me këto lloj arti dhe ke kaq shumë vite që merresh. Ok, në fillim është pak e vështirë se kur dikush mendon se se për të po, kur dikush mendon për të filluar një art marciale, mendon për fëmijët, nuk e mendon për një të rritur. Për një të rritur. Edhe në fillim mendojnë si një hobi, po për mua tani është bërë diçka më shumë se hobi. Kështu që është pjesë e ditës, pjesë e jetës, domethënë unë mendoj edhe për teknikat kur jam jashtë palestrës. Shoh video në YouTube, do me thënë, është diçka që duhet të dalë edhe jashtë palestrës, që ta rish të perfekcionosh, temi, të mos ngelet vetëm një hobi. Edhe njerëzit të afërmit e mi tani janë mësuar me atë idenë që unë kam jiu-jitsu në jetën time dhe më pyesin normalisht si shkon stërvitja e tjerë, më urojnë kur marrë ndonjë rip apo kur shkojnë në ndonjë kampionat. Ti Albion, me çfarë merresh tjetër përveç jiu-jitsus? Unë për momentin punoj, ndjek edhe një universitet të dytë. Kështu që një pjesë ta merë jiu-jitsu, një pjesë tjetër studimet, puna. Puna, po.
po. Mundojmë të mos lë koboshen në ditën time. Duke qenë se perfekcionohet përqendrimi, kam idenë që je studente shumë e mirë. Është e vërtet. Dhe jiu-jitsu më ka ndihmuar me fokusin, edhe arrita që gjatë pas ka shumë vite shërbitje, ti them vetes, ok, mund të bësh edhe një shkollë të dytë, se i ke mendjen, e ke fokusin e duhur, fal jiu-jitsu gjithmonë, fal sportit. Si e nis një ditë, Albiona? Sot e ke nisur duke ardhur këtu, me biçikletë? Sot e kam nisur në palestër, në fakt. Më herët, do me thënë. Po, kam një klasë në mëngjes që fillon në 7, 7 me 8 e gjysëm, të martë të enteve dhe të shtunave. Kështu që sot rastisi që isha në palestër, ditë të tjera bëj në mëngjes që s'jojmë gjithmonë shpejt në horën 6, që bëj yoga dhe meditim, dhe mundohem që ta nis ditën me sport. Niset më mirë, niset i qetë, edhe më pas punë, më pas studim, edhe pastaj në palestër, deri po. Një ditë me agjendë shumë të zënë. Po. Nëse ti, Albion, nuk e nis ditën me sport, e ndjen që ke diçka bosh? Ose nëse një ditë nuk e mundësi që të bësh sport fundja? Të del diçka, ta zëj të gjithë ditën edhe? Po, është ditë e përgjumur më shumë, sepse sporti të zgjon të jep shtytjen e duhur, pozitivitetin e duhur për të përballuar ditën. Kurse nis me sport, është pak ditë më e ngadalt.